Përshëndetje goca, mirë se keni ardhur në një tjetër video këtu në kanalin tim. Sot është e premte dhe unë tani do bëhem gati sepse do shkojmë në një kafe të themi, në një bar. Është edhe si tip restoranti, nuk e di si mund ta quash, me gocat, sepse do nxjerr shoqet e mia për ditëlindjen e Zoit, pasi akoma nuk i kam nxjerr, dhe do shkojmë sot. Tani, është ora 2, ne kemi lënë për në orën 3 për të takuar atje. Zoin e kam në gjumë, edhe unë mendova që të vishemi së bashku, kam zgjedhur 2 palgjinse dhe këtë bluzen, ose trikon, do vesh këtë, se kam vesh asnjëherë, kam treguar që e kam bler një dite, dhe këtu kam 2 palgjinse. Do shikojmë se me ka e përshtatet më shumë. Jam duke u veshur të dhoma këtej, sepse Zoin e kam anej si që thash, dhe doja t'ua tregoj edhe juve dhe jemi gati së bashku. Por duhet të nxitoj, kështu që i veshim. Mos i vini re këtu, sepse mbrëm kam larë, domethënë i kam nder robet shumë vonë, mirë që nuk i harrova lavatrice, edhe nuk dola t'i ndeja jashtë, se ishte shumë vonë. Ftohtë, thash, okay, do i ndej këtu. Dhe i kam nder aty. Tani, unë do t'i mbaj me këto pantallonat, se me këto gjinset, me këto më pëlqeka. Nuk do i vesh fare tjerat, nuk do t'i provoj. Këto janë në formë sirene poshtë, dhe do t'i vesh me këto atletet, me qenë se kanë edhe këtë jeshilen, të kombinoj. Ja ku është veshja. Nuk e di sa duket aty, por do ua tregoj prap. Tani, atletet nuk po i vesh një herë, pasi më duhet të bëj një make-upin. Atë kujdesin e fytyrës e kam bërë, kështu që shkoj të bëj shpejt dhe qik krem puder edhe i qik rimel aty blash, kaq nuk është se do ngarkohem shumë. Duhet të shkoj t'i marr këtu ato, se i kam në banjo. Të shoh. Nice, hajt me. Se mos m'jam bërë ato dhëmbët edhe nuk i kam vënë re. Okej, u lyva pak shumë. Shpejt, ka dalë pak dielli. Tani duhet të shkoj ta zgjoj Zoin me suspen. S'kam çfarë të bëj. Ta vesh edhe do vi do na çoj Iliri me makinë. Injoroni atë, tani janë aty zë. Ishim mbuluar. Dolëm ne, tani po ikim. Shpejt se jemi me vonesë. Duhet ishim parat ne, po duket se asnjë s'ka shku deri tani. Kemi ardhur këtu, unë me Zoin jam me para, shqyr, edhe po presim të na vi pjesa tjetër të na bashkohet. Shikoni pak. Kam marrë edhe këto që i pata ditëlindja kur bën festën e madhe të Zoit, për ndonjë për shoqet. Bravo! Shumë të vërtet që du më I bëj trek, shëtë gjithë. Do lo këtë nga një jetë së skëmbe. Hej gocat e mia të YouTube-it. Shikoni sa shumë gjëra kam këtu. Janë të Zoit. Si që keni parë dhe si që thash që parë, ne dolëm. Dhe ishim dola për ditëlindjen e Zoit, do me thënë. Shkuam në një bar, restorant, nuk e di si mund të quhet ajo atje, se atje han, pin, po më shumë han, gjithsesi. Dhe kemi marrë shumë dhurata nga shoqet e mia dhe nga shoqet e vogla të Zoit. Tani, do ua tregoj edhe juve, përpara se ti rregulloj, do me thënë t'ja heq këto letrat e gjërat, tash duhet t'ju tregoj edhe gocave këtu në YouTube, sepse në TikTok ua tregova. Tani, vazhdojmë. Këta do të rregullosh pak. Kjo e para, dhurata e parë, ku ka këtë, që është si badi, dhe këtu janë të vendosura, do me thënë këto, i heq dhe vendos muajt, nga muaji i parë deri në një vjet që është këtu. Shumë e bukur, shumë e lezetshme, edhe këta e varë për shembull me një gozhd e vendos të dhoma. Aty të dhoma e gjumit. Unë e kam dhe një tjetër kështu për muajt. E kam aty, po është ndryshe. Por kjo shumë e lezetshme. Këtu kemi dhe këta.
këto paliceta quhen këto? Paliceta quhen, të cilat janë, to janë shumë mdhaja fakt, por na duhen, sepse këtu në Gjermani bie shi, edhe këto janë për të mbrojtur nga shiu. Kur të futet zoj në kur të futet zoj në kopësht, jo, janë dhe më të mdhaja. Këto thash ka 2 vjeçe, nejse. 2-4 vjeçe. Aty do jenë. Kur t'i bëjnë zoj, do i veshim. Ta. Gjithashtu kishim dhe një letër këtu. Gjithë të mirat në jetë zoj nga Ardita dhe Aura. Faleminderit. E jopit në rregulloj çifta. I kanë rënë 2 përfit, 2 kështu. Nga këto kapset e vogla. Se më na krishet. Okej, kjo ishte dhurata e parë, vazhdojmë me dhuratën tjetër, shikoni. Edhe qeset janë shumë të bukura, nuk e di këto, qeset e kartonit. Qese kartoni. Shikoni pak sa të bukura që janë këto, kjo me kratë shkurtra, me këto tuta, dhe më pëlqen sepse gocat i kanë marrë për kohën që do vi do ngrohet, se për tani që është ftohtë jemi full. Dhe shikoj sa i bukur që friksion do t'i heq këto. T'i heq nga këto ona edhe po a tregoj tamam si që është për të treguar. Prisni tani. T'i heqim këto dhe t'i shokim tamam. Zoj është në gjumë tani. Ka qenë orën 2:30 që e çova, që ikëm atje, deri tani ishte zgjuar, sa të bukura. Dhe kjo bluzja. Edhe kjo është shumë e bukur për ta veshur lart. Kjo është mirë fakt se këtu në Gjermani kur freskon edhe në verë e vesh këtë. Shqipe që zemër, sa lezetshme. Si me flutra këtu poshtë, shumë e bukur. Okej, dhe kjo më pëlqen. Le dhe këto këtu. Në fillim dollar, dhe këto qeset e kartonit. Marrë një tjetër. Edhe kjo është shumë e bukur. Këtu kemi doreza, dorashka dhe këtë kapuçin. Disa i but që është material shumë i mirë. Doreza zoj nuk është se i mban shumë, por ne do mbajmë kapelen. Kapuçin. Shumë i bukur. Edhe ngjyra. Gjithashtu kemi do më lotoj syri. Këtë kostumin, shikoni pak sa i bukur që është nga DKNY Jeans, shumë i bukur. Kjo pjesa e poshtë të bardhë duket sikur ka vesh zoj ndonjë këmish diçka këtu poshtë dhe me këto tutat, shifeni. Kjo është fiks për tani për zojnë, këto do ja vesh zojt, është fiks për tani. Po. Shumë bukur, shumë, edhe ngjyra është shumë e bukur, s'kemi si kjo ngjyra. Tjetër. Prit, një shoqja ime kishte sjell zojt një arush. Kjo e ka bërë dhuratën e saj, po këto janë kështu, ekstra, edhe këto syzet. Tjetër çfarë kemi këtu, prit, tregojmë këtë. Si mbas kohës. Kemi, sa i bukur, kjo më pëlqen shumë. Shikoni pak sa i bukur kjo triko me këta, mund ta veshësh dhe me streçe. Është shumë e bukur. Për tani është e madhe, por kur të ngrohet koha ju thash, zoj i vesh, se tani këtu edhe në qershor ka raste që nuk është shumë vap dhe i vesh zoj këto. Por edhe në maj i bëjnë asaj besoj. Këto janë me këto tutat e holla, që janë si streçe. Kemi dhe një set tjetër, dhe kjo është shumë e bukur, shumë e bukur, me këto tutat. Kështu. Gjithashtu, këtu kemi dhe çorape, shumë të bukura këto çorapet me ngjyra të ndryshme. Por kjo shoqja më duket ka menduar dhe për mami, se ka sjell edhe çokoladë Milka. Dhe,
çokoladë Milka me kakao dhe këta. Gjithashtu dhe këto Ferrero. Qa na ka bërë? Qa na bërë më gjithë. Këto ishin të mijat. Dhe kjo mbaroj. Tjetër. Prej se kemi akoma. T'i lem dhe këto këtu, se janë për të larë. Kemi këtë çantën këtu. Që këtu ka sa të bukura këto. Shikoni pak, nuk janë të bukura. Janë super të mira. Ku i manzoj këto kur t'i rritën flokët. Po këto kërficat dhe mund t'ja ka pak me ato flokët e shkurtra që i kanë dalë. Dhe këtu, shikoni pak, sa i bukur. Esh me këtë dhe me këtë trikon bluzën e hollë kështu. Gjithashtu kemi dhe kërfic tjetër këtu. Një ashtu apo janë dy? Një kërfic. Shumë e bukur kjo. Këte zoj mund t'a veshi në, do me thënë normalisht në verë, me bluzë me krahë të shkurtra, edhe kjo e bardha nuk është se shumë e gjatë me thënë drejtën, kështu që do t'i bëj zojit. Super e bukur. Më pëlqen shumë. Okej, dhe kemi një të fundit. Kjo është për në verë tamam. Shifeni pak sa e bukur që është. Ky fustani sa i bukur që është. Shikojeni pak. O, me zi për presë që doja kur t'ja vesh. Kemi dhe çantën. Zoji ka bërë një 3-4 çanta aty po njëherë. Shikojeni sa i bukur që është. O zot, me zi për presë t'ja vesh. Shumë e bukur, shumë. Dhe këto ishin dhuratat që morëm sot për ditëlindjen që kishte Zoji. Janë shumë të bukura të gjitha, mua me super pëlqejnë. Dhe më lini në komente se kush ju duk më e bukur. Se unë nuk i ndaj dot, mua të gjitha më pëlqejnë, nuk zgjedh dot asnjë, janë të gjitha shumë bukura. Edhe i them faleminderit gocave për dhuratat, nëse shikoni këtë video, se ato nuk është se rrin shumë nëpër YouTube. Gjithsesi. U kënaqem shumë sot atje, unë nuk është se filmova shumë sepse normalisht e mora kamerën me vete, por jo do bëni muhabet, jo fëmijët që ishin vërdall, edhe nuk është se kisha shumë mundësi për të filmuar, por u super kënaqem. Pim diçka, hëngre mora edhe një tort që e ndam aty. Iku 1 orë e gjysmë. Po, 1 orë e gjysmë dejtëm neve gati. Po, 1 orë e gjysmë, shumë bukur. Kaq ishte dita e sotme. Unë këtë vlogun po e hedh kaq sa kam filmuar, sepse ka vajtur goxha. Edhe këtë vlogun, po. Do shifemi në vlogje të tjera, normalisht, po e mbyll me kaq. Faleminderit që keni ardhur ju të rinjt, ju gocat e reja që jeni këtu, dhe uroj të qëndroni gjatë me mua, uroj që t'ju pëlqejnë videot e mia. Edhe qëndroni këtu, mos ikni. Ju përshëndes dhe mos harroni të më bëni subscribe. Ju që i shikoni dhe ndoshta nuk më keni. Kaq kisha unë. Natën!